Prodhimi i grurit si një nga resurset më të rëndësishme të bujqësisë, këtë vit është mjaft i mirë në zonën e Shijakut të qarkut Durrës. Pikërisht në Shijak, ku ndalëm me kamrën tonë, vëllezrit Sulelari janë prodhuesit e grurit, të cilët mes sfidash shtojnë si përfaqen e prodhimit nga viti në vit. Pas riparimit dhe vënjes në gatishmëri të plot, autokombanjat e vëllezërve janë gati për procesin e korje shirjes. Me kamrën, kemi ndjeku nga afër gamën e mjeteve të punës, të cilat po presin korjen dhe shirjen. Miti i Sulelari, në ditën e parë të nisjes së punës, thotë se prodhimi është jo vetëm në sasi këtë vit, por edhe në cilësi mjaft të mirë. Për të, problem është shitja. Çmimet e farave dhe plerave vazhdojnë të jenë të larta, dërsa për shitjen e grurit si pas ti nuk interesohet askush, sepse çmimi është i ulët. Prodhimi i ardhur nga jashtë ka bërë të veten. Prodhimin ne kemi shumë të mbarë, si që shikoni dhe vetë këtu, që grun më të pasrë, më të mirë e më të boldshëm, është vështirë që ta gjesh, po jemi të dëshpruar me çmimin që grurin nuk e merë asë një. Si u ka thanë deri tash? Kemi pyet këtë gjithë këto firmat që ne marim dhe inputet bujësore. Unë bashkë me vllajën ne marim gati 30 milion lek në vit plera kimike dhe farë. Edhe në fund fare pasaj asnjë nuk ta hap derën për të marrë prodhimin. Deri sa u kanë thënë çmimin tash atë? Deri tani nuk na kanë dhënë asnjë lloj çmimi. Nuk ka çmim fare, nuk e merr asnjë. As pa çmim jo, e jo me çmim. Kemi pyet në 5-6 vende, asnjë nuk na e pranon. Nuk marrim grur fare thotë, sepse vjen nga Serbia me 17 lek thotë. Ktu ka një kosto që ne jemi shumë nën kosto me prodhimin që ne Sulelari apelon ministren e bujqësisë që të ndërryjë në këtë çështje pasi prodhimi do të mbetet pa shitje. Tashi unë mendimin e kam pothuajse i lutemi herën radhë parë zonjës ministre që të marrin masat me një hershme për këtë punë, sepse nuk është që jam vetëm unë. Unë bashkë me vllajën ne kemi 60 hektar tokë. Kemi mekanikën bujësorë të kompletuar gjitha ne dhe kur vjen fundi... Kemi marrë dhe traktor me kredit. Kemi marrë traktora të ri në përmjet AZBR-s, nuk i kemi borxh shtetit për këtë punë, sepse ne i kemi të gjithë të paguar. Doni të ketë rrugë... Ne duam vetëm që ne të na marim prodhimin, se nuk ka asë një vend ku ta qëjmë në prodhimin tonë. Bujësia është një nga sektorët jetik në vend, por ajo që shihet qartë është se mbështetja e qeverisë në këtë fushë po mungon, duke bërë që prodhimi vendas të ngelet stok si në rastin e grurit.